Jemi këtu në transmetim të drejtë për drejtë, do të vazhdojmë të flasim për çështjen e minimumit jetik mbi të gjitha, edhe në dritën e raporteve më të fundit, sigurisht çfarë impakti ka në këto momente, do të kemi zonjën Gjuliana Bakalli, e cila është juriste, vjen këtu për vlerësime sa juridik, dhe zotin Ervika që ju studiues Instituti i Antropologjisë Kulturore. Mirëmëngjes të dyve, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Përshëndetje, kënaqësi që ju kemi. Faleminderit. Atëre, për të përballuar varfërinë dhe situatat të vështira ekonomike në shtresa të caktuara, kemi programet e ndihmës ekonomike, sigurisht kemi edhe pensionet të invaliditetit e tjere tjere, por gjithsesi ajo çfarë kemi deri tani është një varfëri sistemike edhe në munges të përcaktimit të minimumit jetik të që është shumë i domosdoshëm për të dhënë mbi të gjitha një dinjitet. Ju keni sjell një studim të cilin do ta paraqisni ditën e sotme, do doja dija cilat janë gjërat kryesore, gjetjet kryesore të studimit tuaj. Fillojmë nga zoti Kaçiu dhe më pas edhe tek zonja Bakalli. Duhet të theksu fillimisht që është një studim cilësor, pra jo sasior. Nuk operon, po themi, me dëgjohem? Patjetër. Okej, ndjes. Që nuk operohet, pra si thua, me shifra, po ne jemi munduar të shohim pikërisht ato të operojmë përmes një studimi cilësor që të kemi mundësinë të kontaktojmë, komunikojmë gjëre gjatë me njerëzit për të kuptuar pasojat, efektet që kanë një farë mënyrë politikat aktuale, sociale, që me cilat operohet në Shqipëri, politikë që bëzbatohen nga shteti në Shqipëri kundrejt këtyre shtesave më të varfra. Dhe prej kësaj, pastaj për të ndjekur një në bazë të këtyre të dhënave, si thua, për të pat mundësinë me analizu të përse nevojitet domosdoshmërisht për caktimin e minimumit etik. Aktualisht, ju mos gaboj edhe në insertin e më parshëm, paraqit disa dhëna shifra edhe nga studimet e tjera të një karakterizacion, rezulton që edhe nga ajo që ka ne e zbulojmë për mes studimit tonë, rezulton që me politikat aktuale sociale njerëzit nuk arrin dot asë të shjehen. Ky është thelbi, nuk arrin dot të arsimohen dhe e kanë të pamundur që të dalin nga kjo gjendje, madje duke rrezikuar ato që ka njihet si cikli i varfërisë. Që do thotë disa brezni të jetojnë brenda kësaj gjendje dhe jo vetëm të humbin mjetet edhe mundësitë, pra si thua, objektive për dalë prej saj. Po shpeshherë të arrin dhe në atë pikë sa ta legjitimojnë këtë gjendje, për arsye sepse ndërkohë bashkë me këtë me varfrinë ekstreme të jetuarit në kushtet e varfërisë ekstreme, ke humbur si thua në një farë mënyrë edhe aftësinë për t'ia dalë, ke humbur edhe ambicën edhe dëshirën për t'ia dalë. Nuk e di nëse keni ndonjë pyetje. Patjetër, jo, do të kemi gazetë Bakalli për komentin e saj. Të njëjtën pyetje. Atë rëndësia e minimumit jetik është e parashikuar edhe nga aktet ligjore në fuqi. Duhet miratuar për të arritur që njerëzit mos jetojnë varfëri, që është varfëria absolute, që nuk mund të dalin kur nga ai lloj cikli siç e përmendi dhe profesor Vini. Është e parashikuar miratimi i tij që në akte të ndryshme ligjore, siç mund të jetë tek rasti i përmbarimit, kur përmbarusit duhet të marrin të ardhurat nga paga e një personi që do duhet të shlyejë detyrimin dhe në kodin e procedurës civile është përcaktuar që nuk mund të sekuestrohen të ardhura që cënojnë minimumin jetik. Dhe ky minimum jetik nuk është i miratuar. Dhe këtë parashikon një akt ligjor që miratohet me 3/5 e votave në parlament. Gjithashtu është e rëndësishme edhe për të përcaktuar minimumin jetik që pensionistët, shtresat e nevojës si komuniteti rom dhe egjiptian apo gratë dhunuara të mos jetojnë në varfëri edhe që të mos zhyten në këtë pjesë, duke qënë se nëse miratohet minimumi jetik pensionet, ndihma ekonomike, pagesa e papunësis, apo detyrimi për ushqim në rastin e zgjidhjes martesës për gratë që duhet marrin të ardhurat dhe për fëmijët, të mos jenë në këtë vlerë që të mos zhyten në këtë cikël, që fatkeqësisht i zhyt dhe ata si njerëz, e zhyt edhe shoqërinë në një kalvar shumë të vështirë dhe e bën të pamundur jetesën në Shqipëri. Flasim për pikërisht për aspektin shoqëror. Kemi edhe grupime të tjera përveç këtyre që përmendët zonja Bakalli.
Lasë, sidomos ata që e kanë të pamundur të rikthehen në tregun e punës, siç janë invalidët e formave të ndryshme. Sigurisht një detaj, një teknikalitet që është i parashikuar në ligj, por nuk e shohim të parashikuar askund dhe të miratuar me një shifër zyrtare, çka i heq dinjitetin dhe mundësisë për një mbijetesë dinjitoze kujdo. Kjo gjë, sipas jush, në një vlerësim tuaj personal, pse bëhet? Pra se është absurdi, kemi të gjitha ligjet, por nuk kemi pikërisht këtë shifrën dhe është një nga ato paradokset ligjore shqiptare që sjell drama sociale më pas. Pse është sipas jush kjo çështje? Nuk besoj se ka një arsye që ligësie le të themi. Fillojmë me zotin Bakalli më mirë? Atëherë nuk mendoj se është çështje ligësie, patjetër, por është çështje që shteti ka vendosur që të ardhurat e tij ti trajtojë në mënyrë tjetër. Pra të mos mendoj për stresat që janë në vështirësi si dhe invalidët, apo pensionistët e tjerë, apo stresat e tjera në nevojë, por ka menduar që të shpërndajë në një mënyrë tjetër. Është më kushtueshme apo më pak e kushtueshme kjo mënyrë, nëse do të flisnim në terma financiar? Sigurisht që shteti do ta vendoste përballi detyrimit që e ka parashikuar vetë. Sigurisht që kostoja do të ndryshonte, sepse për afërsisht siç është për llogaritur dhe nga studimet e tjera, vlera është diku tek 18.000 lekë të reja. Ku në Shqipëri pensioni social është diku te 8.000 lekë të reja, ndihma ekonomike është në atë vlerë, apo... Më fali, më bëni një sqarim ligjor, zoja Bakalli. Nëse e kemi në letër si ligj, dhe këto para nuk shkojnë ke qytetarët, kemi të bëjmë edhe me një përmas të lehtë vjedhje, apo thjesht mbrojtje të financave publike? Unë nuk do që të konsiderojmë vjedhje, duhet kemi fakte, por thjesht është një shpërndarje ndryshe e të ardhurave që ka menduar shteti. Okay. Pra shteti nuk e konsideron me vlerë faktin që qytetarët duhet jetojnë në mënyrë dinjitoze, për fatkeq, dhe ka 30 vite që ndodhe njëta gjë. Por ka menduar që është më rëndësishme që të ndërtoj rrugë me 20 milion euro kilometri, ndërkohë që mund të bënte një rishpërndarje më të mirë. Ne nuk mund të jetojmë gjithmonë në këtë petë ku që nuk kemi të ardhura. Nëse shteti do të mendon të më rëndësi këtë pjesë, do duhet të ndryshon të pa tjetër skemën e dënjes pensioneve, ndihmës ekonomike, dhe me sa duket nuk është një gjë që ata e kanë dëshirë të bëjnë. Por ne duhet të imponohemi, duke paraqitur dhe raporte si rasti profesor Vinin, po dhe raporte tjera që kanë përcaktuar vlerat, duke vendosur shtetin për para një detyrimi, atere duke bërë presionin tonë, që duhet jetë i domosdoshëm, atëherë ata do të detyrohen që ta bëjnë, por duhet jemi shumë që në vlerë si njerëz që kjo të realizohet, sepse kjo do garantoj që edhe njerëzit mos mendojnë ndërkohë për të ikur nga ky vend, sepse në këtë vend nuk mund të jetohet më për fat keq. Ka qiu? Do thoja që në kosto financiare imediate, pa diskutim që do të thotë që buxheti duhet të orientohet ndryshe pastaj kundrejt tyre shtresave, që implikon praktikisht një rritje të konsiderueshme të buxhetit. Ne nuk kemi marrë thash me aspektin sasior, por për shkak kujtoj nga studime të tjera që nëse përcaktohet në një mumi etik e përkthyer në shifra do të thotë paktën diçka të një individ në një muaj i duhen diçka të 16.000 lekë të reja. Pra, duhet që shteti të siguroj o drejt për drejt mundësin që atyre që pra në shtresave më të varfëra, ose ti mbështes me një buxhet të tillë, me një fond të tillë, ose do thotë që ta përkthejnë shërbime. Gjithsesi, këtu nuk kuptohet diçka tjetër, të dëshia pak në aspektin social. Nuk përllogaritet mirë kostoja afatgjatë e jetuarit brenda qertullit mbyllur të varfërisë. Pra, me kushtet aktuale, me politikat sociale aktuale, siç po thoja edhe më herët, kjo shtresë nuk mundet që të dalë kurrë nga varfëria. Me politikat aktuale të punësimit të ofruar nga shteti, po ashtu kjo shtresë nuk mund dalë kurrë nga varfëria. Kështu që nëse bën një prollogaritje,
Në terma fatgjat, kjo është shumë të e për barë, po themi, për ekonominë dhe për shoqërinë shqiptare, sepse këtë bosh me një grup individësh të cilët nuk kontribuojnë në këtë shoqëri. Domethënë, nuk kanë mundësinë të kontribuojnë në këtë shoqëri. Duke qenë të varfër, pra brenda të qershullit të mbyllur, ngelen më të parë si muar, operojnë në punët më të marginalizuara, nuk kanë mundësinë të specializohen, pra të rriten profesionalisht. Ndërkohë që në qoftë se ndërtohen paketa që nisën prej përmirësimit të minimumit, pra filozofisë së minimumit etik, që nuk kupton jo vetëm me ju garantu mbijetesën fizike, por me ju garantu një farë mënyrë edhe një jetesë sociale të pranueshme brenda kushteve të një vendi në këto vite që ne jetojmë, do të thotë që praktikisht në këtë moment i ke rikthyer dignitetin individit. Duke rikthyer dignitetin individit, e ke ftuar atë që të jetë pra më aktiv në shoqëri dhe ta nis në një farë mënyrë ta ribëj marrëdhënien me shoqërinë duke u nisur tani më nga një pozicion tjetër. Nuk kam një pyetje në bazë të përvojës tuaj dhe të gjetjeve që keni paraqitur në studim, a jemi tashmë në kushtet e kësaj varfërie sistemike për shtresat të caktuara? Pra ekziston ky realitet dhe është e vështirë të dilet qoftë edhe me përcaktimin e minimumit jetik? Kemi arritur në një moment që është pika e moskëthimit? Nuk për referuar të në studimit fundit, por në përvojën time disa vjeçare kryesisht me grupet vulnerabil, sa kam pas mundësin të hulumtoj. Ditë thëmë që shtresat që janë varfëri absolute apo varfëri ekstreme, në këndërshimin tim nga jo që kam arrit gjipra për mes të hulumtimeve, gjendën absolutisht brënda ciklit varfëri. Do më thënë, kanë disa breznia ty, trashë gohët të njëtat kapitale, pra vetëm kapital financiar, e njëta munges kapitale. E njëta munges kapital, po flisën konceptin e kapitale, pra si kapital kulturor, kapital financiar, pra i vetëm si para, por kuptimin edhe si know-how, si dije, si stil jetese. Si mjetë dhe përdalja e gjëndje. Dhe është bëdhe pa mundu përdalj, pra një farë mënyrë kjo fiton trajtat e një mënyre jetese, eksistense, mbijetese. Fix, po jo për thëmë në kuptimin në mënyre jetese që përbrendësohet. Po mi ka që përcaktimi i minimumit, nëse ky minimum do të përcaktohet sot, qëfar ndryshimi do t'i silte kësaj shtrese e futur në këtë qertu? Do t'mi afton të vetëm përcaktimi i minimumit, apo dueshin politikat e tjera shumë më të kushtushme nga ana e qeveris për ta bërë ndryshimin? Politika më e kushtueshme do të ishte pikërisht nëse përcaktimi i minimumit etik e përkthyer në shifra, do përkthehej, si thua, pra do bëj vetëm një përkthim në buxhet, pra nuk do shoqërohej me politika të tjera. Ndërkohë që është mundësia që duke ofruar shërbime, mos jetë nevoja të japim vetëm para në dorë. Pra siç po thoja më herët, nëse supozohet që duke përcaktuar minimumin etik në bazë të kosteve aktuale që ka jetesa në Shqipëri, nëse supozojmë do jetë 16 mijë lekë të reja për individ, kjo mos përkthehet vetëm në para që t'japim dorë edhe kështu të nxisim pra si thua shprap pasivitetin dhe pamundësinë e njeriu për të rinë te gru në tregun e punës edhe në ekonomi, por kjo ka shumë mundësi më shteti që ta përkthejë në politika dhe në shërbime, të cilat i mundsojnë individit një jetë më dinitoze e cila mund të përputhet pra me këtë kosto. Ndërkohë, do doja një vlerësim nga secili prej jush për një aspekt tjetër. E marrim mirë qenë që vazhdon të jetë kjo politikë shtetërore e mirë për llogaritur për të mos pasur një minimum etik të caktuar, të shpallur, gjithashtu edhe i pashoqëruar me projekte punësimi, aftësimi dhe integrimi. Çfarë vendi na bën kjo ne dhe çfarë panorama krijon për një të ardhmë të afërt të vendit tonë, ndërkohë që pabarazia sociale po vazhdon të theksohet gjithnjë më shumë, po të shohim ndër raportin e fundit të FMN-s, ndërkohë që kemi 600 mijë të larguar, duket se në vend të kishte të paktën një efekt, le të themi qoftë edhe nominalisht pozitiv në tregues, ishte në fakt akoma më keq. Çfarë shoqëri e krijon kjo sipas jush? Filloj me Bakallin, më pas zoti Kaçiu. Fatkesisht krijon një shoqëri që është e pandjeshme ndaj problemeve sociale. Jo shoqëria shqiptare drejt për drejt, por pjesa e politikave që ndiqen nga shteti, duke qenë se ne ja kemi deleguar të drejtën për të ndërmarrë politikat. Por kjo na bën një shoqëri totalisht të paaftë për t'ja dalë mban edhe për t'i bërë njerëzit që të qëndrojnë në Shqipëri, siç edhe ju e thatë që shumë njerëz janë larguar nga Shqipëria, por varfëria nuk po zhduket.
sepse kjo tregon që tashmë nuk largohen vetëm njerëz që janë në pamundësi për të qëndruar në Shqipëri për shkak të kushteve të tyre ekonomike, por po largohen edhe njerëz që nuk e ndjejnë më veten të aftë dhe të sigurt për të jetuar këtu. Shteti shqiptar duhet ta kuptojë se sa serioze është situata me varfërinë, që nesër të mos përballet me 100.000 njerëz që ndoshta nuk do jenë më shqiptar, por do jenë vetëm të huaj, që do vinë të jetojnë në Shqipëri sepse nga vendet nga ata vinë o janë në luftë ose janë në kushte dhe më të vështira ekonomike dhe sociale. Duhet patjetër që ne të reflektojmë si shoqëri, të kuptojmë rëndësinë e shmangjes së varfërisë, duke qenë se jemi realisht një vend shumë i vogël. Dhe ne prandaj kemi ndërmarrë këtë nismë dhe jemi drejtuar dhe qeverisë me një kërkesë së bashku me shumë organizatat të tjera në emër të drejtësisë sociale dhe organizatat të tjera që kemi firmosur një kërkesë drejtuar kryeministit dhe qeverisë për ta miratuar minimumin etik si një detyrim që rrjedh nga ligji. Ne nuk po kërkojmë qeverisë asgjë që nuk e ka përcaktuar ajo vetë. E ka të përcaktuar drejt për drejt që duhet ta miratoj. Dhe avokati popullit ka këmbgulur, ka patur studimet her pas hershme, sepse rëndësia e saj dallohet tek qëllimi që ka qeveria për të patur një shoqëri që bën jetë dinjitoze në këtë vend. Është një drejt kushtetuese apo jo e qytetarëve në radhë të parë? Patjetër, është një drejt kushtetuese. Prandaj dhe ne jemi drejtuar dhe është ndërmarrë dhe studimi edhe në kuadër të ditës ndërkombëtare e drejtave të njeriut që është data 10 dhjetor që është sot. Dhe prandaj rëndësia e saj si një drejtë njerëzore mbi gjitha dhe pastaj e drejtë ligjore dhe kushtetuese për shtetin si shqiptar. Çiu? Se di kështu për qenë rigorozisht studiues, vështirë të bëj përgjësime pa pas mundësin të studiojmë, pra në kuptimin të ahullumtojmë efektin që kjo kanë shëqërinë përgjësi. Në qëse dhe referohesh të rëtëm këtyre shtresave, që farë ndodhë pra në munges minimumit etik, që në shifra nuk janë pak në faktë, dhe më thëmë pra këto grupime shëqërore që gjendë në kushtet e, që jetojnë kushtet e varfërisë, edhe që janë subjekti politikave sociale shtetit, dhe që supozohet janë dhe subjekt pra i minimumit etik. Në qose do fokusohesh vetëm tek këta, ndoshta mund ta them diçka nga ajo që kam arritur të hulumtoj, që pa diskutim zgjidhe vetëm për ta ngelet që tikin, ngelet që tikin nga ky vend. Që thotë në eventualisht implikimet që ka për shoqërinë pastaj në përgjithësi, janë lehtësisht kuptueshme për këdo, do thotë ne do kemi më pak individ në të cilët të aftë për punë, të cilët nuk mund të kontribuojnë për këtë vend, do kemi më pak individ, do ketë më pak njerëz që shoqërinë në përgjithësi. Implikimet mund të jenë pafundme, domethënë nuk do na mbaron të kuptojmë. Amir, unë kam një pyetje në fakt, duke vijuar pyetjen e Flavios. Pak shihet kjo situatë, shihet gjithmonë si problem vetë më vete brënda shtresës se cila vuan dhe ndodhet në këtë qertull varfërie, por në fakt kjo është një plagë madhe që ndikon pashmangshmërisht edhe shtresën tjetër, shtresën e mesme dhe të tjera. Domethënë, gjërat janë të lidhura bashkë, nuk është se përball një shtrese që ka një numër gjithnjëherë më të madh personash që vuan varfrinë sistemike, le të themi pjesa tjetër e shoqërisë është e lumtur. Pra, e gjithë shoqëria është e mahisur dhe në një farë mënyrë vuan nga vuajtja e një pjese të popullsisë apo jo. Pa diskutim që po. Nëse mendojmë që shkëmbimi social ndër veprimin në përditshmëri ndodh. Nuk është se ka ishuj të lumtur në këtë shoqëri ku një pjesë e madhe vuan për bukën e gojës. Ka ishuj të lumtur. Po nuk e di nëse mund të quhet lumturi, domethënë, ajo gjë. Ishuj të gëzuar, po, lumturia besoj shumë në shkallën si gati ja gjë rezidenciale. Le të gëzimin dhe lumturin, po le të themi një mirëqenie dhe një dinjitet njerëzor jetese. Nuk është se pjesa tjetër, domethënë, nuk e vuan qoftë edhe në mënyrë indirekte vuajtëni një pjesë të madhe njerëzish. Natyrisht, kjo është pastaj është pyetje që ka nevojë për diskutim kështu të shtruar, po duke mundu që si e shohun, natyrisht.
Pa diskutim janë ndërveprim, pa diskutim që jemi gjithë të rizikuar pastaj një farë mënyrë. Se kemi dhe rritjen e kriminalitetit, më në thënë shtimin e kriminalitetit, janë kontingent krimi, kjo është minimumi, por gjithsesi. Unë mendova ta them edhe që parë, do më thënë, që kjo prodhon kosto sociale zinxhir. Pra, vërtet, kosto e mediate, në që se përsaktohet minimumi etik, do duket si kur që farë pëndodhë. Në fakt, ti duke e lën komplet të pa integruar, të marginalizuar këtë shtres, në fakt po rezikon që ajo të këthet një farë bumerangu për gjithë shëqërin, do më thënë. Sigurisht. Mos ta kriminalizojmë varfrinë, no, si do që tjetës, është dhe kjo rezik nga ana tjetër. Po, ama që njerëzit, kur i duhet të mbjetojnë... Sigurisht keni drejtë, zoti Kaçiu, po të kemi parasysh faktin që këtu krime zakonisht bëjnë ata që kanë më shumë mundësi ekonomike se ata që s'kanë mundësi ekonomike. Unë do doja t'ju falenderoj shumë të dyve dhe me shpresën se ky 10 dhjetor do të çnojë edhe një pikë kthese. Vështirë duket, gjasat janë të pakta, por le të shpresojmë. Sigurisht ato institucione që kanë në dorë për të marrë vendimin për përcaktimin e minimumit varfërisë do ta marrin në konsideratë edhe gjetjen e studimit tuaj. Ju falenderoj, ditë të mbarë dhe punë të mbarë. Ju përshëndes.